Ejo njërës të dashur, mi mbroma këtu nga Big Dream Entertainment, ju flet me dashuri DJ Arbri. Sot, që ndroni këtu, kam një super puntat sot. Kemi një dy artista, po për para prezentimi duhet falenderoj sponsorat ton kryesor, The Beauty Zone. Ju e dini njërës të dashur, është një ndërdyqanet me koreksi maksimale. Shkoni tek The Beauty Zone, mos nguroni. Gjithashtu, kemi një sponsor tjetër, Black Car Window. Një servis tepër me tepër koreksi. Bën këto rregullime çan këto panoramiket, ju që keni probleme me makinën që ju fut shiu mbrenën në makinë, shkoni tek Black Car Window. Shkojmë me prezantimin. Baballesh Mirgen Zela, kënaqësi ju kam të dyve në studio. Mirësia jona. Lesh, si po kalon bro? Ma nice kamo ambienti përshtatshëm. We are here for making music, so le ta le muzikën pak më vonë bro. Ta pyesim një cikë edhe. Okej. Mirgen, si po kalon bro? Super bruda, me njerëz të mirë që të mund kalon të mirë. Kam kënaqësinë që ju kam të dyve në studio edhe. Dy kuksion në Big Dream Entertainment. Sot flag. Dy busha. Dy bablogat. Atëherë për gjithë njerëzit tonë të dashur, Lesh, kush është Baba Lesh? Atëherë prezantohem, unë jam Baba Lesh, në emri artit ose po nuishe Fai Leshi. Ideali lindëm kuks të laqja 3. Edhe për të më zbulu mu në duhet me bo hala shumë ma shumë pyjtja. Fjesht është fillimi bro. Mirgen Zela, një leta themi një ideal komik, po edhe universal që bon shumë gjërat la. Pak nga gjitha bro. Si ka mundësi, si bon do të gjitha, edhe komik edhe qiftelis. A gjithë shka me pasion o bruda. Tani, letë ju bëj një pytjet për bashkët. Si ju jeni njoft ju dy? Nga jeni bo shumë shok, se realisht ju kom padhe në përrejtë sociale që rini po thuj se gjithë kohën bashk. Boni muzikë bashk. Mbi gjitha është ajo harmonia mes gjenjes njëriut. Për asysh dhe patriotizmi, unë një gjenë e kam patriot, njoft shumë kushojt e këti pres, akoma ma i masë një gjenja, kuptan. Dhe Mirgeni mehet me muzikë shifteli, unë jam rritë me ritmin e shiftelis. Edhe jemi njofë manë të rjetëve sociali, a kupton? E sa kam pa, normal, unë jam i menimi që më përqenë ta në gjithë, a kupton? Kur një person e ka diçka që ja ka dhënë Zoti, jebi support, duhet me pas, pse jo? Bravo. Mbi gjitha jemi shqiptarë dhe nuk ka i gjotë keqen nga artistët. Keqen e kemi nga politikanë sot, jo nga artistët. A kupton? Nga një artist me sukses, apo me i talentum nga i madhi zot, mundet mu hapë përshemo shumë vene punë që ke prasysh. Sepse pikë spar, familjen, gjakun, shokun, kushin, këte e ne. Po problemi është la se këto përshemo ka një problem që të qëndrën, sidomos Shqipëri, në Kosovë edhe më pak, po në Shqipëri po, sepse është i nati, e kje prasysh o unë o Boskov, po jo më vla, sepse ka për njërë të parë, e kje prasysh. Normale, bro. Atere, Baba Lesh, portalet o bro, folin shumë për ty, do më thonë, sidomos njërë për pjesën e muzikës, gjithmonë kanë etiketu, do më thonë, si le ta themi, si më i mirë në rap, pra, ti fol realitetin, kuptan? Absolut. Si e bon, bro? Atje, vla, është diçka mase e thjesht për mu tani, mas gjithë atyre fatkesive, apo pabesive, apo shumë ngjarjeve njëtë, mbi gjitha dhe burgu, dhe shumë gjona tjera. Ke kjo temë, bro, ke kjo temë e burgu, do flasim i tik, gjëre gjatë bashkë. Okej, okay. është diçka, vla, ngja, është një dhunti e Zotit. Mun është me pas botën, po nuk mun është me e ble me para, kupton. Njët është respekti që njërzimi ka për mu, edhe është e vërtet, sepse këtu ku jam sot, me suksesin që kam sot, po shemull, ashtë që kam jam i lumtur dhe falenderoj Zotin dhe mi gjithë shqiptarë, sepse vetë mja përkraje ka qenë nga shqiptartë. Shqiptartë. Kanë paralitetin dhe me kohën e kanë pranu shumë veta dhe më kanë shavla me thonë drejten po. Ndoshta kjo është ajo pika jote e fort nga që folë realitetin, je një njëri thjesht, pra nuk shet mend. Se folim realitetin e kena goxha tipa sot më thojza që atëherë unë s'kan as i gjuhën Terezi dhe këti duken sigur kanë çdo gjë. Unë besoj se
para Zotit jemi të barabart gjithë. Zbat fjalë. Ti që ke lek, unë që s'kam lek, tjetri që ka botën s'munësh me pas. A kupton? Zbat fjalë. Edhe mbi gjitha, mu nuk mbo leku sepse ja di vlerën lekut për mu, falim për shprehjen, po leku është si puna kurvës, e ke parasysh sot e ke ti, nesër dikush tjetër, kështu që nuk jam një person i lekut sepse e kam pas lekun edhe e bëj prap. A kupton? Dikush thot për shembull që e kam bërë legun lehtë, un legu e kam bërë me kohë, thjesht e kam letur du me kthyn lek, bro. Kupton? Shumë e bukur kjo, bro. Atëre, le të kalojmë çikë kjo pjesa e burgut. Pra, baballesh, ti je rritur më shumë kurbet. Unë realisht që me ty, domethënë që të kam njoft, i e bëv viral nga një video, domethënë që ka qenë një video freestyle në mënyrë spontane, edhe u bë goxha viral ajo lloj video, bro. Po, që u shpërndan shumë, na e shpjegoj që i këtë situatë, bro. Pikrisht, pra, falenderoj gjithë shqiptarët anë e manë botës për përkrajën e sinqertë, sepse... Nga të lindi kjo loj, kjo loj freestyle, bro. Kjo vloga lind, nga njëherë shumë persona, për shemull, së përvun nga jeta, i majnë shumë mrenë, përfrojnë të vujnë me vetë vetën, dhe për të gëzu tjertë, e kje pasysh, edhe kjo është një diçka, për shemull, që qëndron aty ku duhet, sepse do të thotë që këta persona janë të rralla, kupton, dhe kanë aq pastërti në zemër që nuk mundën mi bo kesh një personi të paktën po se meritoj. Edhe në këtë rast shumë persona përfiton edhe nga rasti, po muzika ime është rruga, është vujtja, është frymëzimi i jetës si puna ime dhe shumë shqiptarëve të jenë venonave që akoma sot për shembull shumë nuk janë kthy, shumë kanë dalë sa mosha ime dhe kjo nuk është një diçka e bukur. Nëse unë nuk e shpreh duke kaluar një kurën tim, a kupton? Pasi se rapi sotit është shumica janë fantazi, bro. Kupton? Shohin telenovela turke, shohin filma dhe nuk kanë të bëjnë fare. Rapi është diçka që ti e jep mesazh dhe jo të dalish të bësh unë të vras, unë të pres, nuk mundesh mu bën ti amerikan. A kupton, edhe të njëjtën kohë të hiqesh edhe shqiptar. Shqiptarizëm do të thosë se paqe, një komp, një fe. Kupton? Kuptoj, bro. Jo çarje. Na shpjegoj çik këtë pjesën e burgut, pra, domethënë atje. Ti një pjesë ke kaluar në burg apo jo? Sa vite ke bën burg, bro? Un kam bë gati totale diku te 6 vjetë. Pse, bro? Pse 6 vjetë e ti do ka hequr liria, bro? Vëlla, ngjë. Njeriu duke gabuar mëson. Kupton? Nëse ti për shembull nuk e ke provu, nuk e provon diçka vetë realitetin. Ti je vetëm imagjinë diçka je, siç ndodh duke parë filma apo shumë gjëra të tjera. Unë nuk e di, a kjo është diçka që të çon Zoti, ke parasysh para si se person bosh, njëri bosh dhe duke lindur, po diçka të çon që ta çon Zoti personale tatë janë dy gjona, janë buzëqeshja edhe dhimbja. Këta dy gjona nuk ti merr kush njëri, ke parasysh, kështu që unë kam pas vujtjen shumë, kam pas rrugën shumë, kam bërë ato gabime, ama cilat janë ato gabimet, bro? Mund na i cekësh e çik në via të holla këto gjëra, bro. Gabimet. Për shembull, kush ka qenë baballesh përpara se të ishte, domethënë, goxha i njohur për publikun, kupton? Baballesh ka qenë. Ta dini çik të shkuarën tënde, bro. Baballesh ka qenë. Siç e keni. Ka qenë edhe është, edhe do të ngjel, derisa të kesë frymën një person i thjesht. Jam dakord kjo pjesë, bro. Unë e di që je shumë njerëz thjesht. Dhe kam pas një jetë, le të themi, jo dash të mirë, sepse kam emigru dhe kam besu shumë shëqëri, kam besu shumë njerëz, edhe nga ty kam su për shemë që asjerë një diçka që nuk ta dëgjo veshë dhe nuk ta shikon syju, nuk duhet marë parasysh. Kjo është baballeshi. Ma ana shkallove pytjen, po gjithësësi neve prap do galim, është i papam, bro, është shumë i papam, bro. Nga të smojnë prap. E, po. Olo. Është. Olo. është shumë i papam, bro. Baballesh, qarë mendimi kjeti për artistat shqiptar, pra, artistat, pra, meshkujt, për estradës shqiptare, cilë është mendimi jot, po në do të të cek fak edhe me emra, një nga një. Po në përgjësi, po ta marrë një pytje. Po, si po shumë gjë. Artista shqiptar ka shumë, ka edhe të rritë, talentum, a kuptan, dhe kjo është një diçka e mirë. Po, thjesht, problemi që ndronë këto, sepse mes artistave shqiptar, është ajo që nuk arrin të kuptohen mes njani tjetrit, dhe në shumicën e rasteve,
Qa është ajo që bën bum për shembull, e ke parasysh, është një skandal, një fyrje, një sharje. Pra nuk ti mendon që këtu nuk vlerësohet fare domthon pjesa e artistike. Veç... Për mu një gjë, ti je shqiptar, është një gjë e rrallë, kupton? Është diçka që lind me mijëra, miliona shekuj. Edhe ta marrësh nejen e shqiptarit, nuk është diçka e lehtë, kupton? Tashi me fjalë janë shumë, po me fakte apo me vepra janë të pakt. Kam vure baballesh që je shumë patriot. Është e vërtet, po. A do e lente patriotizmin, bra, baballesh për muzikën? Është një pyetje shumë e vështirë, bro, me dhënë. Për shembull, ti ke kohë që investon për muzikën, dhe e lejeti muzikën për patriotizmin, bro? Gjalla, më ke boj pyetje që ma kanë bo dikur disa persona. Unë e kam kriju gjithë këtë status thjesht me i telefon dhe me përkarin e shqiptarve, ku po më pyste të regëm se sa lëgdëm për me lëmë muzikën. Edhe unë i thash, nuk mund është me mbremi pare, ma këthej atëherë që dënë. Edhe unë i thash, thjesht një përgjigje thjesht, i thash, ha, bro, nëse ti më jep diçka që unë du, atëherë unë e lejë muzikën. Në pyti folë që do, i thash, nëse ti më këthejmë persona që mu mi ka marë zoti, unë ta lejë muzikën. Për nuk ishe... Që do thot është e pa mundur. Ashtë e pa mundur. Kjo ishte e pa pon, bro. Atere, babalesh, pastaj do kalim edhe çik te Mirgjeni, mos ta lëmë edhe Mirgjenin heshtje. S'ka problem se mund keni lënë pas dore, po. Baballesh. Kam parë disa video nëpër rrjetet sociale, pra në YouTube, që të kanë etiketuar si spion. Pra një personazh që quhet Kebe, ty të ka thënë që je spion. Si ka mundësi, bro? Si, domethënë, një djalë kaq patriotik me të etiketu në këtë lojë? Ishte bogo gja virali, realisht. Më falë, bruda, mund të bëjnë një qeshje pak përën se të përgjishë. Hëllesh. Njo, larëp. Njo. Unë, fanzat e mi ma të zjartë janë këta, për shemull, kur i ke parat Putin, faqë, që të thonë si ti s'ka. Dhe, unë nuk e di si mund është me më thanë mu spion, për shemull, ku të njëjtë të ngo, unë kam bo gjithat burg. E kuptan, edhe të njëjtë të ngo, munëm, jo munëm, për ka nëllë sigur që mund të kemë rëziku edhe jetën, ku të njëjtë të ngo, për dy shpullar një shkën e spullën në rëndë policisë, ola, të shisis. Si ma shpjegoti këtë gjo mu? Shpikim. Unë nuk merë me parazitat, ola, me lëpërushat, për zotin. A kuptan, shumë i zaj marim për dëpsi, për ku i ke për balë që i fën gjonë, në gjam. Unë... Saj, papa, më është të bro. Në gjithë se si, ku i le zotit do loj pesh është mbi tokë, a kuptan. Ne jemi kresat e ti, imaginoje kur zotit le diçka dhe le gastile. A kuptan, ca parazitat, ca si ta thamë, në ola, nuk kanë fjallë shpikimi, a kuptan. Po... Jam shumë largo në mërbur me këtë lojti i pashën përmendi, për zot. Po si ka mundësi, o bro, dhe më thënë, të ka etiketuar dhe gogja ishtë në gogja me gogja klikime, dhe më thënë, të ka sharë, ka bërë, ka këthyër? Jam do le për ushë asion sa e si që mjes lutëm zotë e zotë rujtë sa djemë të risi, si ja ka në verin, se ku kanë linda to, i papamër, sa bro. Ma bo halat për shprejen, po unë nësë shanë e vitore, pat lakën e kisha në vend tjetër dhe gjusha port, mirë se erdhët një jetë. Pa qa të u më do. I papam është, bro, i papam. Atere, kalim tek Mirgjen Zela. Mirgjen, falim dhe erdhët dhja. Si lindi dëshira jote, pra si qëte etiketova në fillim, ti një artist universal. Pra, dhe më thënë që i bje qimë të lis, këndon, bon humor. Pra, i e universal, bro. Na i shpikoj që njerë, si ke kuptuar këto loj talentësh që ke? Si qemi rrit me traditën e qiftelis, o bruda, gjyshi i kara qiftelis, babi duke nxu muzik me qifteli, qem boshën 5 vjeq. Tu ka vra vesh, dhe me muzik. Tu jam rrit me atë temp edhe e mësova qem boshën 5 vjeq, kam vazhdu dhe mësot edhe nuk ka shans me arru. Të kuptoj, bro. Atere, Mirgjen Zela, ti në më thonë në TikTok operon gogja followers, bro, edhe i ke rrit për një kohë shumë të shkurtar. Si ka qenë ky sukses, bro? Cila ishte e Chelsea kryesor që ti? Po kur ishim me pjesën e muzikës, kur kishim kohën e lirë, u fuqim ma shumë për argëtim, me argëtu ma shumë veten edhe personat që në ndjekshin, edhe aty vetëm u fiksova kod për kalim kohën, qatë bëjmë TikTok edhe. Ke hedhur një këngë të re tash së fundmi, bashkë me një artist tjetër që quhet Vis Meqi. Pra, dhe më thënë, ka operu gogja klikime në internet edhe ishte gogja e sukseshme, bro.
e ke mundsin bro, edhe ta jap mundsin sepse të kam shumë shumë shok mirë, ta bësh edhe promovimin, le t'ia thuash edhe publikut që titullin e kret në YouTube mund t'i japësh. Faktikisht me kolegun tim Visme që janë dy këngë, kjo e dyta ka qenë e Gurbetit që ka ofërsisht 300,000 shikime, ndërsa e para ka qenë një këngë për Rinin. Rinia Parena, shumë e bukur. Që ka diku te 900,000 shikime. Gati 1 milion, domethënë. Goxha mirë, bro. Kalim të leshi pa humbur kohë. Me pa dorim, me pa të bëj, ha. Lesh, ti të kam ëmbëlsirën mbi torë sot, bro. Lesh, ti ke nxjerr goxha projekte në YouTube. Edhe po, me disa projekte ke marr goxha feedback. Është vërtet. Do kemi, domethënë, nga këto projektet që ti ke nxjerr, do na performor sot live, bro. Po patjetër, pse jo. Jo, un nëse mundem me çuj veten diçka, them thirrëm makineri ose shtyp shkroi nga ato antike që sot gjinën rrall, edhe me metal detektor ku e kam që kemi qenë sot atje te dojat. Do ta falenderoj pastaj. Nuk i gjeta dot, a kupton? Pyetë a gjetë dot? Jo, pra vetëm një tek pullasht. Edhe jam un baballesh. Edhe do e shohim së shpejti. Patjetër. Bro, të thash edhe shpars që do të pyes për disa artista, edhe do m'japish mendimin tënd personal. Patjetër. Një artist është stresi. Çfarë mendimi ka baballesh për stresin? Tashi çfarë mendimi është pyetje thellë, po mendimi jot si artist ose si artist. U them stresi është top, është mirë. Është mirë. Po, si rap që bën stili, unë ka pëlqyer për shembull u them. Është për folur në fakt, po nuk e di, domethënë le ta marrim konfirmimin tënd që ti ke pas një këngë bashkëpunim me stresin. Jo, edhe, nuk kemi pas herë bashkëpunim me stresin. Është menduar për një bashkëpunim, si ka qenë kjo pjesë që është bogo xha? Disa herë kemi hyrë në Instagram live, kam bërë performanca dhe gjatë kohës karantinës ka qenë kjo, mos gaboj. Po, ka qenë kohë karantinës dhe unë stresin e kam, nuk e kam, domethënë, po e ka robët e mi, gjoku im e kanë shok, ka jetu me to, ka net me to dhe a kupton. Është folur më shumë nga njerëzit, po nuk ka qenë diçka konkrete, ke parasysh, pastaj në future ta shoh. Mendohet bëhet një bashkëpunim apo jo? Asaj nuk i dihet vdekjes, po jetës jo. I pafamësh ti, papa. Mendimi jot për Don Johnin. Çfarë mendimi ka baballesh për Don Johnin? Atëherë, e kam dëgju sepse s'di më rre dhe i kam dëgju këtë artiste shqiptar. Don Johnny është talent, parasysh se s'ka të bëj më ata që thotë ke parasysh sepse është shumë i vogël me qenë Don, po. Për shembull, bro. Po. Një e du, jo në via trasha, bro, du në via holla, për shembull, nuk ka lidhje fare me atë që ai flet. Absolutisht jo. Për shembull, ja, po janë shumë valla, kupton. Po për shembull, një rast konkret që mund ta kapim, le ta bëjmë çik. Po nuk ka të bëjë fare kapetin 97 në rasti konkret. Ai ka gjuajë me pluma, ai ka qenë me plot respekt në zart babit, e ke parasysh tu sjellën për patate, nuk ka pas asim me gjuajë 97 me kallash valla. Paktën ai jo. Ti pasi punën jeme po, sepse në atë vakt më kujtohet si sot. Amigan, që që është ti? Unë shisha patlagën me 2000 lek për zotin. 2000 lek, ok. Po, ullje shmimi për shokt, dësha mirë 1500 lek. Kja është e vërtet, a kuptan, sepse ka qenë 97. A 97, mi a bo një pytje vetës, ku ka qenë? Ose ke disa tjerë, për shemë më qarë është ajë së më katra, plot respekt, unë nuk kam. Po, nuk mund është ti me qajnë 97, ku ka vdek të paku, kur ti ke qenë patatinat babit, e ke prasysh. Ku qaj, kur vdes unë i gatili atje, qaj, se s'ma kush, po, në të paku, jo. A kuptan? S'ka pas lidhje farë. Farë, absolutisht farë. Baballesh, çfarë mendimi ke për një artist, le ta themi, se edhe i ka bërë, domethënë, një dy këngë, mos gaboj, sipas publikut, Kozak Braçi. Tash i ngjall Lara. Mu thash Kozak. Çfarë mendimi ke për Kozak Braçin, bro?
Po ç'a them unë burr, gozaku. Fole olla, biri. Shkurtë shif. Nëse flasim për muzikë, asa më vesh gomoj nga politika, më vesh kozaku nga muzika, kupton? Tash të folim realitetin. Po ka arrit atë statusin e vet sepse ka të rëgush ka si të veta, apo diçka tjetër, pa kanë si ka. Ka arrit aty ku ashtë, unë i abdojë në ke parasysë, s'ka. Gjo, mu pysin për Edi Ramën, si Edi Rama du t'je shumë vetë, për shemull, po s'arrin do, kjo është afsi, vlo, kuptan. Pastaj se si, pa kanë si ka. Nëse ti munësh me besnigëri, apo pa i boke shkuj, kjo është alo ma e kompletume. Aja ka arrit se si, janë problemet e veta, apo zgjidhjet e veta, kaq. Okej, okay, bro. Mendimi jot ishte, je i papamë bro, nuk kam çfarë të thon më. Atëherë mendimi jot për një artist që quhet Noizi, që është goxha mega artist le ta themi. A dhe Angelo. Sa do ti marrim i çik me rall këto, edhe kemi nga Shqipëria, kalojmë direkt nga Kosova bro, se sot kena super intervistë të njerëz dashur. Atëherë le të shkojmë minutazhet sa më shumë, nuk ka problem. Kam baba ndesh sot. Unë jam i tipi drejt për drejt. Hajde bro. Noizi vlo ka punua, kuptan, rëpt. Edhe kështu që meriton gjithçka për punën që ka bo. Janë shumë artiste atje, për shembull, që e kanë lënë mazdore. Edhe kjo suksesi, puni i natit. Unë i natit nuk e njoh, as duhet ma prezentoj kush. Për punë në punë si jap dorë. Nëse flasim për rap, apo për punë në muzikës, ata e ka deklaru fakti vetë që aja, kuptan, ka qenë top. Edhe... Po, unë personalisht gustet e mija janë diçka tjetër, kuptojnë komplet diçka tjetër, nuk... Okej, okay. Qarë mendimi ke për dy artista Finem edhe Solo? Pra, le ta marrë i mi qik, më shtruar mua betin në valesh. Atere, këto janë talentat, janë tri. Janë tri, po kanë letë zërgo qa. Janë e kam patriot nga Kuksi, kuse tjetëri nuk e di më thonë drejten. Aj Solo më duke talent i mija, kuse... Finem? Sa të vla e diti se... Nxha. Unë nuk jam këto përshemull asë më ullë kanë, po mu Finemi personalisht nuk fare, nuk mundu me hupta, nuk ashtë fare për veshtë e mi. Fare, dhe më thënë nuk të përshtatët është mendimi jotë, okej. Okay. Unë autotunin të ashtë unë muzikën e njoj, e njof e ndje, e ke prasysh, edhe e njof bile 99% se nishë janë veda, kuptan? Sot, bro, je performance live. Pra, si që din emisioni Big Dream Entertainment është live, nuk neve nuk përdorim as si gjo tjetër përveç se Mix Master, as si gjo tjetër Chaiban Rogerti, producenti jem, as si gjo tjetër, pra, ti sot ke për ta vërtetu, pra, se më përmen autotuning, tu s'ka autotune, bro, ti e real. Bro, njo, unë nuk kam përdor autotuning. Kështu që, unë iftoj gjithë të artistat, me që i gjithë dhe fjallin, bro. Aty pas të e ke Big Jim Entertainment, ja? Entertainment. Po, Entertainment, bravo. Ta shi, aty e mune me pa i pikturë, edhe me koncentru trunin me ledzu se qa thot ajo pikturë, nësa muzika është diçka tjetër, muzika në djetë, në gjohët, nuk shikohët. Normal. Për të pa shofin pikturën. Aty unë jam këtu për muzikë, okay. Dhe ta shohin gjithë, dhe ta apin pas taj performancën e jam baba gati, kam lindë gati, unë. Mendimi jotë për, ma thejer, po edhe unë me që e kam këtu, së katër më më. Gjo, unë nuk jam ai personi që paraqykoj kapakun e një libri. Kupton? Okej. Edhe nuk më pëlqen për shemb të flas për persona që nuk i njoh personalisht, po jam edhe ai person që arrit kuptoj për shemb të paktën 70% të personi psikologjisht. Dhe nëse flasim për muzik, apo flow, apo diçka tjetër që Zoti ta jep, e ka, nëse flasim për ato që thot ai që me Delina, ku ta di unë ku ka vdek Tupaku, atëherë në gjëmë bjen kush dërshtim me vetën shumë persona, jo vetëm maja kuptan. Kështë që, është okej, okay. është talent fantazije, e ke përësysh. I papa, mështë i papa. Babalesh, qëfar mendimi këti për Ledri Vula? Ledri Vula është një super super talent, është një, mund të them, një nga këngëtarët më të mirë të stradës, nëse flasim për muzikë dhe nëse flasim për diçka të kompletuar. Janë, a kupton, siç e the Ledri Vula, me të bëjë koncertin live, i ke parasysh jo me fut producentin, unë producentin kam qef me Elon, apo DJ-n, po shoj ka jarë, ku se të të mi magnat i jakupten. Gjinaf. Më i të në këta Allah të bon, ku se ato ti i bon gojohë mikrofoni.
Mledri Vula është për mua është rapper shumë i mirë. Edhe si person, nuk e njoh personalisht, po masa kuptoj unë, duket një person djalë mirë, ke parasysh shumë respekt. Një pyetje tjetër që e ka bë publiku, nuk është artist, domethënë nga pjesa rapit, pra është moderator, meriton një kiçi bro. Çfarë problemi ke me të? Jo, un problem nuk kam me ta, edhe ai ta gandoj se me mua s'mundet me pas, po s'kam problem vëlla. Ishte thjesht një diçka. Na shpjegoj çikët pjesë bro. Më kujtohet atëherë, un isha mos gabosha, ndodhi në Francë, edhe më kishin çu live-in ku ai po ishte live me një person tjetër që un mbi pak a shumë gjak me ta, një rapper të Isevin. Edhe gjithë personat. Ky është nga Anglia, apo rri në Angli djali? Po, ky jeton në Angli, po. Edhe edhe ai siç ishte vetë aty më përshëndeti, ke parasysh se normal është, e kam lidhje gjakut. Edhe shumë persona brëma kishin pasqu videon, e ke parasysh? Po, çeta bën live. Po, futbollëshin, edhe unë i komentova thjesht pa respekt. Edhe bote tipin e me në fregistit, i ke parasysh që në sot funit a i me pas nerin, me pas mua të sesion s'ka për të pas, a kuptan, po i shkujta thjesht një mesaj, sepse në gjo bro, kja është e vërtet, se këtu në Shqipëri funksionon nëse s'ke njofsi, nëse nuk ke lek, nëse nuk ke mik, i ke parasysh janë shumë talente që për shembull edhe ropt mirë, është gjënamës me pas, një mundësi e miton edhe kafsha, jo njërë jo. Dytën fajso vetën, kuptan, dytën varë që si e përdorë, ama një mundësi e me i tojnë gjithë, bisha kuptan. Edhe kjo për mbo të tipin, o dhe i dhash vetëm një komend, edhe kjo është e vërtejet edhe ja thamë, sepse kjo jam uzdi me qa për telefoni, nuk jam të të qoj. Ti mund të ashash direkt o bro, nësë do? Ja bro, nuk të ashaj familje, nuk të shaj, sepse nuk jam tip, nuk kuptan. Po, ja pa ta thua, ja pa ta shkujtë dhe ja thëmë prapë, sepse kjo është. Me mu me mik, u i pa ta thjesht një komend, sepse bote që nuk i shikone, ke prasysh ku tjetë në kohë po i shifte shumë mirë, si ishi nimi veqë po i komentohet. Veqë babalesh, babalesh. Veqë babalesh, po edhe ato i rujtë zotë i gjitha do persona. I rujtë zotë, bro. I shkujtë a i komend, thjesht, o bisha në gjohë. Unë e di se je vetë personi, se ka thonë me gojnë e vetë këtu mundet marrë kushtoj, ke prasysh. Ku është problemi jo, se s'prana do super talentat, ato që t'ile 7 zanë që a ke kaluti aty. Kjo është friga jote, apo nëse duhet për shemull marrë me mikë, cjeli mikë, ose nëse duhet me t'paguj lek, t'paguj shmimi, nëse për në ishe për zotin me dashtë, nëse e s'kallon sak në kusër, a kupten? I pa pamje, bro. Pasha zotin, po. Dhe me thënë, nuk ta këthejo përgjigjen farë, apo jo? Ja, pra, këte janë këtë tipat që në kje La pezull aty. Si thënë këtë shkodron, bablokat, na që të shkodrës, kur hy vet jam shef. Okej, okay, babalesh, kalëm njerë tek artistet femra, si nga Kosova, si nga Shqipria, qarë mendimi ke për Rina Balej? Rina Balej, muzga bofsha është ajo goza që kënon me një grek që është ajo, me një këshon. Po, me një me burin e vetë, mos të gaboj, që ma konfirmon edhe rrugjeti? Nuk ashtë e kam ka dalë rasisht, po të dhe më realiteti nuk ashtë e, nuk e nxaj. Nuk e nxon fare? Jo. Për tajnën, qarë mendimi ka babalesh për tajnën? Tajna është talent për qenë, edhe është edhe efort. Edhe efort? Nëse flasit okay. Për bërë. Mendim jot për... Edhe kam edhe i tjetër që se thash për mu, nëse flasim për femrat është vetëm një, është Melinda është. Melinda, sa isha do të ka bëhë pytje në bro? Melinda është spontani shumë mirë bro, vjavet, shumë mirë, gogja mirë. Është shumë si, mirë. Si nga ona e figurës, është, figurative? Është, me la që a kupton parfumosët dhe në ta vëgjim vetëm paqe. Bang bang me babalesh. Babalesh, qarë mendimi kjeti për Elvana Gjata? Elvana Gjata e kam gju për herë dhe për e më ka pëlqy. Elvana Gjata është i super këngëtare. Super, është mi e thonë artiste kompletume. Babalesh, qarë mendimi kjeti për si rrinë babalesh direkt për Mergen Zele? Thasë më dhe për Donald Trump, në? Apo më putë e ka presidenta se... Ja, ja, ja. Okej, okay, babalesh, qëfar mendimi ke ti për Mergen Zele? Pra është një artist. Na vëjtëm si gledor, bëta. Hajde, bro. Për Mergen Zele, në shifë është kërë ujë.
Sa më një me po, se kam kogël. Ajde, oro, ti, Emir Gent, të lutëm. Do të me hapish përgjigjen kështu si në emi ton. E, kua rakia, mërë, të u i tegë rakia, vlasja. Këtheja të lutëm përgjigjen kështu si Sali Berisha, psa, onë në përgjigjen shumë qef. Hajde. Gati. Gati, emi gati, s'ka problem. Për qa me nimi ki për mua, o, lesh. Unë me nimi për ty, orë ti, ti e di. Se të kom zemër kokulli dashni. Wake up. Qishtë të kom mundi. Pa dhe dhe më zemër. Më nimi më genit gjëm. Ashtë diçka për shemo si vla, unë falenderoj sprovat. Falenderoj Zotin për çdo të keqe që më ka që unje. Si të personat, si në shumë gjona. Edhe falenderoj pa funësi për të mira që më ka dhonë. Personat mirë se cili kemi nevoj. Mirgeni është një person i pastër, është një person i buqeshur, është një person i kujtë. Është goxha djali mirë, bro. Edhe meriton supportin, bro. Support fjalë absolutisht, gjo. Pse mos mi dhonë personin, të si që thash edhe më parë, një mundësi e me i të njësit. Dhe mos kur këto loj personash janë në pistë edhe anashkalohen, jo, vla, është diçka jo e mirë, ke pasu, sepse kësë sensacion e këm kalu edhe vetë, po shemo, në fillimet e mija, kupton, edhe du ta them me gjithë shpirt, keq shqiptart, anë mon botës, ju bekov Zotin me gjithë familje për përkrajën e sinqerë që më keni dhonë. Edhe du me përshëndetë edhe persona, sepse a bota që i kjo lojë e TikTok-ut, a kuptojnë, po nuk ka të bojë manën e përfitimit, është ajo, e ke parasysh, sepse jemi persona që kemi kalu shumë gjona dhe buqeshë janë shumë raste na ka mungu duke vadhuru tjerve dhe t'ja heq vetës. Edhe du me përshëndet dhe dajat moj për Zaldar dhe dajat e moj për Kalisi dhe dajat e moj për Kupsi, me mbjemër Cena, me mbjemër Visha, dajat e mi si i kam në gjithë shka në Vlesh, në Kaladodës, Kalis, Zhak, familje, shok, urujt Zoti, edhe veçanti përshëndes familjen teme, jeni gjithë shka për mu, përshëndes një brazen tem, kam shumë, po një si e kam për zemër, me bimër bratit o zemrën, e dashat me bimër shira, big boys, Dibra, Ghost Boy, and a lot of other people I don't remember right now, bro. Letja japim i duar të rritjet fort njërë për përshëndetjet e Bob Slash. Dhe kam gjokut një person që e du jashtë mose, ashtë një djalitest e më pikalisja dhe ati knoka du fërë. Baba Lesh, bo gati, sepse se shpeti do ma di që do ma djegër studion, bro. E unë, në gjë, unë kam linë me do 12 qëshorë. 12 qëshorë, mi së të gjërës kom linë në do, bro. 78, dhe është bashkë kisha lasit në të shenjita, kuptan. Kam pas shumë gjona që Zotim ka lanë halo mjetë dhe kjo besoj se është një diçka e ke për asyush për një arsye. Që, thank you, God. I papam, Baba Lesh. Rogert, bo gati, letë fillojmë direkt. E na gati me dig, buga. Jemi gati, bro. E jo njërë së dashur, kalojmë direkt me instrumentalin ton të parë, me Babën Lesh. Tuga.
natës bëhu një kap së thjesht. Aaaa, ka me. Kjo ishe për një duar të rritjes. Që pa humbur kohë, shkojmë tek instrumentali i dytë me këtë tjetër njerëz dashur, me Baba Lësh. Dhe botë më ma falë, pa ty babo e kotë. Lotë që këm derdi, këm fut me një gotë. Dashtin e një nane, su me gjenë ku në botë. Babë dhe nanë, një dashtia ma e fort. E jo mama, po ju qojt fala. Mi ka lidh duta, ma kur nuk unala. E jo mama, ja dola për ty. Pa ta rrugën e gjatash, po këthejnë për shpi. Kalzoje dhe babo e stuj se po vi. Duti këm zgjith, tash po gjinë në njëri. Për ty babë, nanë, zemra po më kanë. Shumë ko pa unë gju, shumë ko pa o pa. Jetim me familje, gurbetim ka nda. Shumë ko pa unë gju, shumë ko pa o pa. E jo mama, ma bona lad babë falë. Ma problemet, karma, jeta me drama. Me ullje, me ngritje, urzova, uqova. Hapa të barë, pa piteje imsova. Nuk e du pasurin e kësaj bote. Asti sensë të mushen si dora jote. Jo nuk e du pasurin e kësaj bote. Asti sens që mu shen si dora jote. Sa e po dena, po shprena, plot me mërzi. Dy emra ma zemra, me pas tërti. Babë dhe nanë, një një vetë mja dashti. E jo mama, ta shpikzimi, po kajna probleme. Drama, jeta me karma, për ju i bona tana. O mama, edhe bote me ma falj, pa ty babo e kod. Lotë që këm derdi, këm fut me një god. Dashti në një nanës, unë e gjenë ku në bot. Babë dhe nanë, një dashtia ma e fort. Edhe bote me ma falj, pa ty babo e kod. Lotë që këm derdi, këm fut me një god. Dashtin e një nanë, su në gjenë ku në bot. Baba dhe nanë, një dashtia ma e fort. Love you mama, baba, mama, baba. Love you, love you, love you, love you, yeah, yeah. Du me pi, me u bo top. Me dal me shesti, me dal me shesti. Po du me pi, me u bo top. Me dal me shesti edhe party jam club. Party jam club, po po party jam club. Shake it, shake it, party jam club. Party jam club, po po party jam club. Shake it, shake it, party jam club. Party jam club. Që drogat me e zemër që po du me trek. Me ta grishat ma is tjerat, kuptoj e vet. Qysh po ma dridhke, të su ma triqen. Unë jom për ju, si kur unë po lava triqe. Jom i nxet, koftar, ifto, frigorifer. Ka me t'gjell me rak, ty bebe me më përvu një her. Jo që jom i bugur si patim, ka në zoti. Femar buka si patike, jo femra koti. Unë jom i lash për ju dhe terapi. Unë poj muzik për ju beleza, për njës të mi. Rap ka me bo zemrë, se repi është për mu. A thonga më ju thonë, lo qka, sa shumë ju du. E kom gjakun e amën, zemrën e madhe. Bërë të shpi hak ta bjonde të budale. E ju e bjonde ishte kënë shkuptim. E ka thonë mirë gënzela si shfaj im. Jo, më zvini veshin, vazhdoni, valzoni. Dyrë isha bytha morof silikoni. Po du me pi, me u bo top. Me dal më shestinje dhe party jem club. Party jem club, po po party jem club. Shake it, shake it, party jem club. Party jem club, po po party jem club. Shake it, shake it, party jem club. Si me gjyka last jesht rima freestyle prap. I njeti fresh babalesh futem krejti për shëndes. Dashti, respect, respect, dashti, bank, kejt, ku që zi. Du me pa, a më s'ko ekran. Ju i di modi sot, fuck s'do shetan. E kam një vruga. A nuk pëtu ga ma. Bitje me armë dhe qeshte për drogë. Rapi nga rruga, ko shprejem nga vutja. Se zxedhave tjetën, mu dashta dhe gjujta. Bang, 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 bang. Se zxedhave tjeshtën. Fetën e reni, trasht e rollë. Hekrim brez, rruga o shkollë. Paret e nje, e barda si borë. Ka kësen deri dhe jo se bëj për shokë. Rruga lam kesë, si jakull i thtovë. I forë si ku t'gurit i tol dinamiti. Njeti banditi nga rruga vje niti. Normal nuk o nishi, i rapin e pryshin. Nga rruga vje dyshi, bang, bang. Kastera, kastera, shpo pongë dhe kryshi. Bang, bang, prej ardjen e di, piku kësi e kom. Kosove, Shqipin, jo po mjojnë të tonë. Këtyre së nëzirë dhe
Shark po va thom, nuk qanë për fam, vetëm kurva e bon. Po shqipët ashtë një që lika i kom. Kishtin e mesit ku se pranon. Mi rapin e pastor pa autot jon. Pa mu shko rapi dhe biti dhe shton. A thuk ka në njo që mdelem svidon. Na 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 na. A thuk ka në njo si un mu në bon. Na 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 na. Bi rapin nga rruga që sjell emocion. Pa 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 pa. Bi rapin nga rruga që sjell emocion. Ra ta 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 ta. Jo me kamun to kjeta rejt si prog. Nga bitje me arma dhe qeshti për drog. Rapin nga rruga po shprejem nga vujtja. Se zjedhave tjetën mu deshte dhe gjukta. Bang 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 bang. Se zjedhave tjetën mu deshte dhe gjukta. Bang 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 bang. Bro, a me ndonë se do të dalit në i kush do më thonë që do të sfidoje? Gjo, Y që ka thonë Hajde bro. Me që kuptoj unë nga muzika dhe me që di unë nga repejat e estradës shqiptare. Për që është sot për sot, ne flasim, sot për sot nuk i ka shanset asnjoni. Unë jam i gatshëm të dalë për ballë. Edhe unë kam për detyrë me aprish karrierën me 3 minuta morëm dorë për kokë familjes. 3 minuta. Le ta bëjmë 3 minuta. Le ta bëjmë thirrje për publikun pra, domethënë për ju artista që mendoni vetëm talent, baballesh ju bën sfit. Po thosha për këto që janë në stradë, se këto të rit nuk i kanë, ke parasysh sepse ne flasim për muzikant kompletum, ne flasim për rrugën, ne flasim për krime, ne flasim për ngjarje, duke qenë vetëm ngjarje, jo duke pa televizor, a kupton? Kështu që në Shqipëri ka pak, paktën me çan njohim në të stradës. Pastaj ç'a janë për të zbulu këto të stradës. U flas dot për bro, unë po e them për këto të stradës. Po këto të stradës nuk i ka shanset asnjëni. Mi bie jonja, po ka 2 a 3. Le ta bëjmë kështu thirrje. Kush ka dëshirë nga ju të stradës që doni mu përball me babën Lesh, ju e keni, unë ju ajap fjalën publikisht që e keni gati këtu. Kush po, ka nuk janë, jo, a thu janë shas budalla do sa me pushkarën e vet. Deklarat e vurt pruda. Deklarat. Ai zemër. Kështu që ato janë më mësu. Mema. Mama ni polu. Nuk e dip se zoti ma ka dhonë mu freestyle për ju. Ja, ja, hajde Lesh. Nëse jeta po të kërkon t'i bonu gati për me marë. Gati për me marë. Gati për me marë. Ja, ja. Ma bjarë e perin së është matë mirë. Me një të fyme, talon me barë. Talon me barë, zë. Kato, kato. Pire thjesht mreto, mreto. Repilati pozitiv si me ko magneto. Nisja, bitisja, freestylin fishe. Nëse jeta po t'kërkon t'i bo nuk gati për me marë. Nëse fusha ka që t'bun, t'i ndorë ma je një sharë. Druni prodhon letër, në shqipshkojnë për s'to gazet. Njëpën prap e lapsë ndorë, për s'do natë më shkani flet. Jeta tep që m'zgjidhe t'i bo zgjidhe që t'a konë. Bon durim për dollë vetë vetën, gabime jo me zbonë. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Nisja prite ajat, mungojm prap 35. Shkolle jem provoje rrugës, kom diplomi u javë vëftes shpesh. Po mnoj për t'mirin prap i keqi porim kra. Mu t'mirën vaja pshidh për t'keqin, këm dalë për qa. Në njonin evrë fjalla tjetrin plumi se në lan. Kur se disë se qa është jeta, po t'a shprej e fillëm sa. Psikolog mund është me kon, me vujtë e qa ki njet. Harpat mund është me i shit, po kur mos i pi vet. Kur njerëzit folin keq për ty, kuptoj e ke shumë lera. Kur qëndro me s'interesi, mos vaje po shanse tjera. Gabimi falva njerë, dytin shans mos vale jo. Ja dhe mundzine dyt, fajt so vetës sa ke bon. Po foli si takon me fona l'alfabeta s'po kuptojn. Bojnë si kurëm njojnë, pra pa lidhjem gjëgdojnë. Ta 10% qa fola, pi jetës ke di psova. Viktima bezës te për qa galova, se jarrova. Jo nuk e jarrova. Principi jetës gjalla mu me koshe bojnë dy. Shumë bura me një rë, qartu me një respi. Ti boni gam për para, tjetën kam ata tërhek. Në kohë këtheu mrapa, mos arosë qa ke hek. Jo, koha ka vetima, ka qilni po bjeshi. Jo lotë në këto viktime, zem atë fyme në patrësin. Reperat e sotit, bonu gati pika lotit. Estrada ketë me lopë, se lampi ma të fortit. Muzika pa kuptim, e zeza me i nace. Gangstera me dëm tope, po realisht me lace. Cigare pi babit, vaga mirë dhe mamin bashe. Energi marim pi me, unë jëm pia, e ta ka nace. Po hajtë se turp të puna, se turp i jeni vërk. Dhe bëjsin gangstera, po bjuta zva ma brek. Qefin vetësh me gjithë bjuth, o shoku nuk ka lezat. Me këtu një kongu, vujnë në vjuhtë, po një orë, ju pojë kongstep. Cilin krejt një ta, si me kombinjak. Për javën laka ton, po du më voze zak. More pa pava bot bajak, gangstera thoze mua mi strat. Gomari pa ma mirë se ju, as një pi u shërëpis kanë gjak. Kani natë, pëse të folë të më vërtetën. Ta bullshit, unë e shprej jetën.
punë aktorin finjën vetë Taro këllet zëjnë gazetën gji Me mami boj si horë Prap me babi luj në barë Mojnë nga këtera po nuk janë Trimim zbosh me zënë Gjo, ni, ni, si Ku që zi, tjesht të ku fi Tjo zëjnë repera ta shqare Ejo samura, shesim pjithën për cikare Sa po shë keni ra, po vuj burave në grave Për topon vjen zhuna, una sosë shes për pare Bër rap jo tala va Bruda ku tjetë që... Smash ti tap is two guns! Merë frimo bro! Ku mund është mja heq prison Bruda zërki nuk nëllët? Tash bona bom bona album Leku pom lypi kara nërë më pëtë si vonë Kur i kom hypi tas më kom u marë me kurva Po buj muzik suksesin unë po dhipat vel Po du me m'hyp e lidhe dri dhe pini s'plev Star dog, whiska lip Smoky Mr. Cook, jo qka tri dhe tri Ram që smokin edhe qilin Fjall po ndalin vet E shiva edhe trillin Nuk e dija mjesë për do Diri dje për mu ka folk e dota Gangster mu gali nana Me vej pra jo fjall kota Suksesin e ja rita ta shin qin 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 Cigrohet gota ta shin qin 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 Cigrohet gota babja dola Njet pa ta shumë gola, su dërzova, erdi koha Kër i dje ku cash, po prezentona Ma nemis baba lesh, makineri për cash Dior me armë mdor, vendrolit kom majt hekra Ti dona zdona, po kupton që katër kom me letra Ti rëm pa dron, për zdo don, vrepin kom me vepra I kom do bisha në Ekuador, transportime me paleta Do bisha ka Anglia, roft Elisabeta Kom do bisha ka Vlesnia, shëmrena, mojnë dhe hekra, s'tu ta zdekja Prison ja heka Rapin e vdeka Jam boni në që se në gjume Me gini dhe Më të mja e krizën se pa malesht të shkaj Ako këtu më takon vejni Se disha tha mirë gjeni Rapin freestyle Tjesht une e kapi Rima automati DJ kena artin Gjo kamra mani Rënditë të avani yeah. Rebi vesh për skuti, tjesh për gjati Si të adoni, e si lidhve për zxani wow. Jo as njani Që në posi unë unë bi rap Ku fi i thjes kam Bang, bang, bang Rebin e bi për të ton Bang, bang, bang Qytet edhe në katon Që në posi unë Muzik, muzik, muzik Freestyle kejt pa fun Bang I po shëndes, ke qipet, anë e manë botës Ato djemë të nanës, shurë që patria lokës Bang! Quna të Londrës Skrrrra Me jo njërës të dashur Kaloj me instrumentalit tonë të rabës Jojo Me babë Mali për prend A kjo gurbet Dje një nja e tret 14 vjet që i këm pas, kur këm dalë për n'Itali Babën, këm lo shpi i nonën, me lotën sy e këm marë qënë të ndorë Vugën tjesht e këm vazhdu, po jë se këm dashon, jeta ishte ashtu Shumë i fort, gudzim, shumë vetën e këm maj Po sa ta këm t'i shpi në mbap, ja këm nis me kaj Fjallë në fund që pa dhe thonë, babush më zbo problem Se ti e djali fort, bir, ti e djali jem E që shtu me ngushtrim, rrugën tjesht e këm vazhdu Se disha se vështers, kur beti mu kish me mshku Dit të pare, kur bet, për mu ishi shumë trana Mungosh e ti o bab, mo mungot e edhe nana Nat për nan, dritare, disha të fol me hanën E pysha si këm babën, e pysha si këm nanën E pysha si e këm vlajnë, plus si e këm motrën E pysha jeni mishtru, a gjeni sofrën Amore bab, e di se t'kom përvlu E di se pot mungoj, se t'ka marr mali për mu Zemra pëm plas, vesh për ju, jom t'e menu Gjesa t'agën frimë, me t'zi forsa du t'ju du Bab, amore bab, e di se t'kom përvlu E di se pot mungoj, se t'ka marr mali për mu Zemra pëm plas, vesh për ju, jom t'e menu Gjesa t'agën frimë, nago nëse Love you, kishtë marr shumë mali Shumë vite pa ju pa Në nam t'ishtë shangur bedhva Unë zdi shangur gjon Një dit këthëhem nga puna I lodhe rash me fred Ga ora dyje natës Një me lep kam kan grejt E ku marrë telefonin Aloja kom bodajt E kom një para ndjen dajnë Telefon du nanën Fjale pari shte e gjall Pari o biri nanës Pas ta i kam e sydha Unja plasat kamës Zdi
isha sa me bon. Të bu isha ket, i këm poni lutje zotit menem. Se s'po du me net, a kur t'pet këm për ti zemën. Ma ke për vlum, atë kisha qende shpia nonët. Kisha për qa fut, lutna bol me vujtje se një t'vujtje këm pozot. Po qojnë i lutje që ma nonën ti para i se disim. Kam armoni, kelin, gelin, veshju e prindër. Kur veti lodim ka tha, si benzina pas i lindër. Pop, amore pop, e di se t'këm për vlu. E di se pot mungoj, se t'ka marr mali për mu. Zemra pun plas, vesh për ju jom t'e menu. Gjesa ta ke frimën me gji forca du t'ju du. Bob, amore bob, e di se t'kom për vlu. E di se pot mungoj, se t'ka marr mali për mu. Zemra pun plas, vesh për ju jom t'e menu. Gjesa ta ke frimën na go në se. Love you, love you, love you. Love you, love you, love you, love you. Gjith shka qa kum bosh, kon për ju, për ju. Për ju, për ju. Love you, you do. Bob, non, love you, you do. Thank you, bro. Njerëz të dashur, i ka ardhur momenti i fundit të emisionit. Dua të falenderojm sponsorat tonë kryesor, The Beauty Zone. Ju e dini tashmë, njerëz të dashur, nëse doni produkte kozmetike, shkoni tek The Beauty Zone. Gjithashtu, këtij emisioni i përshtatet dhe kësaj herë edhe Black Car Windows. Për juve që doni xhama të zi, shkoni tek Black Car Windows. Gjithashtu bën rregullime panoramike, ju që keni probleme këtu poshtë i keni edhe informacionet e mëtejshme. Gjithashtu dua të falenderoj NTV Televizion që na jep këtë super mundësi për këtë super emision. Gjithashtu njerëz të dashur, për ju që keni dëshirë të bëni pjesë emisionit, është shumë e thjeshtë. www.tregormusic.com. Gjithashtu ëmbëlsirë në fund që unë nuk e harroj kurrë, dua të falenderoj edhe Magnet Fishing 7 Albania. Bang bang. Kështu që meriton një duart fitje edhe kjo. Gjithashtu edhe stafin tem të mrekullueshëm Big Dream Entertainment. Edhe me këtë rast përshëndes, mos ta lëm sepse nuk mundem, përshëndes çunat e parkut, i ruaj Zoti me gjithë familjen. Respektin. Edhe projektin që kam sjell për to sepse e meritojnë, kështu që shumë faleminderit, i ruaj Zoti me gjithë familje. Bang bang. Kjo punta transmetohet ditën në shtunë në orën 21:30. Sot ishim me Babën Lesh. Shihemi me surprizat e rrallës.